Radio, televizioni pendimi, më pranë të vërtetës. Të do shërmi që vazhdojmë tutje me pjesën e dy të emisionit të qanit diturisë, dhe si që tini në këtë pjesë kemi trajtimin e pyetjeve që ju i kini dërguar, por që mund të shkruani e të në telefononi edhe në vazhdim. Adresimet i gjeni poshtë ekranit 004-144-56-903, juzërnimi Skype Radio Pendimi dhe numri Viberit plus 33-45-471-848. Pranoj mesazhet edhe nëpërmjet Facebookut, në mesazhet private ose edhe te komentet në live stream. Do të jemi së bashku edhe për pak minuta, kështu që ju mirpresim me telefonata dhe me mesazhe. Pyetja e parë, profesor thot selam aleikum, kam një pyetje, kur bëjmë tespi, a na mbron Allahu prej të këqijave? Bëja tespive është madje lidhur ngushtë me këtë që thoni se edhe për këtë arsye dhe bën të spit. Prej të shijave, si dhe mos prej sulmëve të shejtanëve, është të vërtet dhe gjërat të tjera, përfitimet të tjera, pra që i ka njeriu në jetën e ti. Nuk mund të themi se të bëm të spit vetëm për të rujt nga fatkesit. Ashtu janë më shumë dhikri, që është dhikri si dhe mos në mëngjes dhe në mbrëmje, që ka format të caktuar dhe ato është mirë që ti përmbahemi. Ka prej dhikrit, prej llojit të lutjeve, që vërtet Allahu Gjellëshanuhu nëse e bëjmë, do të na ruaj, për shkakun të themi La ilaha illallah, wahdehu, la sharike leh, lehu l-mulku, wa lehu l-hamdu, wa hu ala kulli shay'in qadir. Pra nëse themi 100 herë mas namazit të sabahut, atëherë është një formë shumë më efikase për të ruajtur. Jo vetëm për të lut me, ose për të bërë tesbihet. Pra të spi, nuk e themi pra të ngrejmë kokrat, po themi të themi Subhanallah shpesh, Elhamdullah shpesh, Allahu Akbar, por edhe këto lutje tjera ose madhrime tjera të mos i negrejshojmë. Po dhe shkujmë tutje një koment tjetër, thuj hoqë sa mundesh me bë dua për mua, sepse jam së mua. Allahu shëroft këtë mla, Allahu ose motër kushdo qoftë, Allahu i shëroft të gjithë të smurit tonë, Allahu i dhashtë shëndet, i dhashtë sabër për me përbalu së provën, dhe e lusë Allahu në plëtë që të fëqishmë që këto lutje ti pranoj përshka këtë respektit dhe vujtje që kanë këta të smut, e jo që ne jemi ata që ku lutimi atyre ju bëtë mirë, sepse i kemi mkatët tona, i kemi mangësit tona që nuk e mendoj që ndoshta lutja jeme është më efikase për t'i arritë ati shërimi, por mendoj se sabri ti dhe ujtja ti do t'jetë aja që do t'i bëj më shumë që të pranohën lutjet, insha Allah t'ale. Shpresojmë. Dhe shkojmë tutje kemi një telefonat, tani, inkuadrojmë. Alo, përshëndetje. Selamu alaikum. Alo, po të gjojmi. Një po ju dëgjoj? Selam aleikum, po vla. Po, mu ju dëgjoj. Selam aleikum, ma u dëgjoj? Po. Atër në dalin i... Selam aleikum. Po, ju dëgjoj, në dalin i televizorin ose pajisin nga përna përsilni, sepse po lesni në përmjet telefoni dhe përna të zhoni aty, ndërka që aty një njësa se vënda mu. Kam atër, në dhomë janë vetë. Po, në dhomë janë vetë. Ve telefoni kam. Vazhdo me pyjtë. Zote është përblejt hoxë ndërruar dhe ju gjithashtu vla, që me përna knashtë më të emisione. Dishtë në piti hoxës më nja bon, për jam mazë një acijës, kërë ta falim. A të gjohëm? Po. A është të vërtet që kërë ta falim në mazë një acijës, para se me falë vitrin, me i bot direkt dirë, me i falë për natën e vore, të ishim një shohë që e më ka thonë, ashtë se vapë me i falë direkt qatë e para e vitrit, me bon njetë për natën e vore, të mandej me falë vitrin. Ashtë e qartë? Po, e qartë. Edhe një pitje, vlogë. Po, urdëro. Edhe një pitje për shimbëllë këtë vdesim bashkëshortë, nuk shkojnë të ditë në gjenet, njën një banë vaki shkojnë tjetër e venë njën një tjetër, me thonë bashkëshortja se e ka dash shumë burin e vetë, nuk për e shef ati. A është e vërtet që Zotë i për jabaj ka kopje burin, së koraj që është, banë vaki ja e ka meritu me konë gjenem, e një tjetër fasë, për jabaj ka sikur burin vetë me konë bashkë. Po, e qartë. A është e qartë të kjo? Do të merë një përgjigje për të dyja, faleminderit për telefonat.
Po, vazhdojmë tutje, kishim edhe disa telefonata dhe po e pranojmë edhe tjetër me që erdhi përsëri. Po, alo, përshëndetje. Selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ju përshëndes juve si dhe hoxhën e nderuar po ju shpërblet për këtë emisione të dobi kurse. Dhe një pyetje që hoxhën e nderuar. Po. Rreth caktimit si dhe librin e Allahit subhanahu teala lefi mahfuz. Ata janë gjëra të përsosura. Mirë, po kam dëgjuar që ka edhe një libër tjetër kur ato vepet në sicilin muat dhe më thënë ndryshojnë. Ajo është në Muharroj në natën e Lejlatul Kadr në Ramazan, si dhe ka në argumente Omer i radiallahu kër e kanon të madhin Zot. O Zot, nëse më ke shënu mu në liber që jem i gjenemli, të lutëm fshanë. Si dhe dhe gjohemi vla? Po, vazhdo. Edhe një tjetër atë me Musën alayhiselam kur ka qenë një grua që s'ka pat caull, edhe Musa alayhiselam e ka lutë Zotin që t'i japë fëmijë. Mirë, po i madhi Zot nuk i jap, ai kam shënuar në libër që ajo s'ka fëmijë. Mirë, po mbas shumë kohë kur e shoh Musa alayhiselam ka pas fëmijë edhe habitet, shkon kur e petën të madhin Zot, i madhi Zot thotë: "O Musa, me vërtet ashtu është, mos i cilën herë unë ajo kur më lut, unë kufshi më në fund sun kum qëndrao ma nuk di shprejnë, si të thonë, edhe ja kum dhanë fëmiju. E që këta nuk di, hoxha i ndëruar e di, pak e di, nuk di sa jemi qarë. Êshtë të qartë, hoqë? Po. Në rejkum e qartë, është do të meri përgjigje i ndëru. Falem hëndarë, do të mirë. Do të mirë, salam aleikum. Mirë, shkojmë me përgjigjet. Dyre kate, namaz për natën e varit, për vitri. Nuk ka kësi namazi që duhet të falen dhe është për këtë cilim. Është shumë e vërtet që ne duhet t'ja kemi dert natës së varrit. Ne i themi nata e varrit, nuk është përcjellim vetëm ajo nata e parë, por është në përgjithësi jeta në varreza, e që është mirë që ne ta ndërtojmë varrin tonë me dhikr, me lutje, me tesbih e tjera. Pra që kur të themi edhe të lutemi o Zot, sikur që unë afër familjes, afër fëmijëve, afër ushqimit, afër të mirave që ti ke qenë në këtë botë, unë kujtohem dhe ty të përmendit, them subhanallahu, alhamdulillah, allahu akbar, edhe kur jam duke qëndru me njerëz, edhe kur e kam ushqimin para vetes e tjera, më bëj që atëherë kur nuk kam as dritë, as dritare, në varë të jesh ti me mua për hatër këtyre lutjeve që i bëjmë dhe madhrime. Pra, fëdh kuruni edhe kurkum, më kujtoni, më përmendni ju mua, thëtë allahu, ju përmendi unë juve. Andaj, jo pa tjetër ato dy rekate, por dy rekate para vitit e 4 rekate, para vitit e 6 para vitit janë të mirë se ardhura gjitha herë kër i falni. Dhe nëse burë im shko në gjennet? Në gjennet, të kopja në atë formën, kjo do të mund të ishte një breg nëse gratë, për shambull dhe burat, janë shumë me distancë të lartë në besim. Se, ose thënë ndryqe njëri besimtar, tjetëri mos besimtar, sikur që do të mund të ishte në këtë ras pra grua e jo muslimane, e burri musliman. Por nëse ata kanë një farë afërsie, pra janë mëkatet ato që i ndajnë, atëherë njëri do të bëjë shefat për tjetërin që të jenë në vendin e duhur nëse dashurire kanë pas të sinqert. Që i bje edhe nëse janë në gjenet dytë, por njëri është në gradë më të lartë, do t'i bëj shefat ati që është në gradën më të ullët, dhe këtu nuk themi burri gruas ose grua e burrit, që të dy njëri ndaj tjetër, dhe Allahu në këtë rast nuk është që e zbret gruan e devotshme të këburri mëkatar ose anasjeltas, por e bën që këtë mëkatarit të ngritët të i devotshme që të shpërblehen dytë në këtë rast për hatën e një tjetër. E në rast se burri dhe gruja fare nuk janë afër njëri tjetër, nuk është në pytje e kopja, por është në pytje pjesa që kjo e ndjen, pra nuk do t'i duket mangësi që nuk i ka atë burin i cili farë nuk i ka meritu që tjetë në gjenet për te. Shkojmë edhe me një telefonat për para se shkojmë e përgjigjen tjetër. Halo, përshëndetje. Selam aleikum. Selam, rahtullah. Jam një motër muslimane, telefonoj prej Amerikës. Po, mirë sërdet. Edhe për falënderit. Edhe për momentin jam të telefonu prej punës. Punoj me një hotel këtu, edhe nga njerë jemi shkum, ashtë ngarkum sa që unë marrë abdes, veç
po du me dit, a ka mundësi për një patika me dhanë nese. E qartë, do të merë një dhe përgjigje. Vetë, falënderit, zotë ju shpërblim, selamu alaikum. Selamu alaikum, rahmatullah. Po, e kalojmë tek pyetja telefonuesit para prak. Po, libri ishtë fjala për librin që quhet i tillë Lauhi Mahfudhi, ose vendi ku Allahu i ka shkruar gjërat dhe janë të ruajtura. Nuk është fjala për ndonjë libër shtesë për Kur'ani ose Zeburi, Gjili, Teurat që janë të njohshëm, e këtu jetë një libër pas Kur'anit, por është fjala se Kur'ani është kopja nga ose ka zbrit prej Lauhi Mahfudhit në Bejtul Ejze, kështu me radhë. Kur jemi një pllakë ndryshe, pllaka mund të quhet pllakë ruajtur. Pllaka e ruajtur. Lauhi Mahfudh është pllaka e ruajtur. Në një farë mënyrë ose tjetër, pra është e vërtetë që Zoti vendimet e veta i ka aty të shkruara. Dhe tash a mund të ndryshohet? Ishte pikërisht ajo pyetja juaj në fund të pjesës parë të emisionit kur thatë a ndryshon kaderin duaj. Unë thash se kjo është pak sa e komplikuar që të sqarohet, por a ndryshon, ne themi, po e ndryshon, në kuptim jo ne, po e shpjegojmë hadithin ashtu që është që duaja e ndryshon edhe kaderin. Dhe në atë kuptim pra, Allahu Gjeleshanuhu, nëse e ka ndryshu vendimin e vetë. Leta perceptojmë kësë isoj, edhe pse po thëmë ka shkallëzim në këtë mënyrë se si ndodhë pra ndryshimi i vendimit të Allahut, ose pse se dikush do të mund të thonë, të këtu ishtë ajo dilema, nëse Allahu pra ka marrë një vendim atër që në ka ngutur, ose po emocionoj ka prej lutjeve të dikujt, dhe po ndryshoj ka ndëshkimin e dikujt. Është shumë e vërtet që duaja ndikon. Është shumë e vërtet që duaja është e dashur, është shumë e vërtet që duaja është ibadet dhe është kulmi ibadet, ose truri ibadetit që është në një hadith që ka fjalë për te muhulli ibadet. Pra, çfarë do variante që është lutje duhet t'i bëjmë dhe të mos i ndalim, edhe atëherë kur neve na duket që nuk ka vend që Allah të në përgjigjet, ose s'ka mundësi që të në përgjigjet në atë lutje. Po, shkojmë edhe me një telefonat, inkuadrojmë, alo, përshëndetje. Alo, selamu alaikum, për në të gjoni. Apo është në tërprerë, mirë prisim edhe pak sekunda, do të jemi edhe për pak minuta, dashur miq. Pra 0-0-4-1-4-4-5-6-9-0-3, ju zënimi Skype i të radio pendimi dhe numëri Viberit plus 3-8-3-4-5-4-7-1-8-4-8. Mirë, shkojmë edhe me përgjigjen, mest e mbi patika. Mest e mbi patika, do të mund të ishte, nëse ato i kam bath në mëngjes, të pastra, nuk ka shkel në vend të keq, mund të jeti til, por kur i largon patika, të atërë i bje se nuk mund të apërdor tash mbathjen në patika të zonë që rapën e trash, që edhe atyre t'ju jep mes. Qartë, pranojmë telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Selamu alaikum. Aleikum selam. Po, mirë se ardhë. Përshëndetje për hoxhën e nderuar. Edhe dashka me dvit hoxh, a bën bystekun, a e kena të leju me shtëfetarisht me ja falë ta shqipjë dhonë këtynëve që janë smut me kësë smundje në ranë. Se një dit e pash këto... Edhe një herë, qëfar nuk e kishën qartë kënd? Bystekun, flëkt. A, flëkt, okej. A në lejohet me e mi dhonë për atë smutit, po? Sepse një dit e posh, nëse një doktor, a i mm-hmm. edhe është praktiku si fes, e posh që ja kishtë ndonë dikujna edhe adi nuk që ditë, ase kum një për dikuj tjetër që zbonë, po do është a mendimin e hoxës, ta është me tonë, adi në me ditë, a është e vërtita mm-hmm. ju. Në regu. Do të merë një dhe mendimin e hoxës, falim derit për telefonatë. Ka ljofë që mirë Sadi është kryesisht për kancer, është për solidarizim e kështu në gjërën, po nuk e di nëse ka ndonjë formë tjetër, dhurimi i bistekve? I po, për flokët, po. Pra që të bëtë ndërlidja, do më dhënë atyrë që kam flokë të shkurët ose të nxeshtë, nëse kështu është fjala, se për të mbjell, ndoshta nuk është e nevojshme që të bëjnë nga flokët e tjetërit, po mund të bëjnë qeliza, si do që tjetë, nuk lejohet që të bëtë lidja e flokët për flokë në këtë rast, nga jo që unë po mund të kuptoj, kjo mënyrë nuk është e lejushme. Kur jemi të pytja e më parshme dhe tek mesim bi patika, do të kemë parasysh që patika të mos jenë të shkyra, të mos jenë
të tilla që ti i lëviz, i hektojat gjatë ditës, sepse konsideron sikur me qenë të shkyme, e që si tilla nuk lejohet pasaj mesin mbi to. Pra ta kem përdorimin e mesteve. Po, për që të ketë përdorimin e mesteve, do të jenë mm-hmm. shumë të pothitura për këmbë, dhe të mos kenë deportim të... mos konsideron sikur të jenë të shkyra. Nuk e kam fjalë të shkyra, por patikat janë që lidhë me toja, që kanë, do të mëdhen, pjesë të tyre, atër tjenë të atila që nuk levizën farë dhe mund të përdorë. Po. Shkojmë edhe me disa mesaje, thëtë, respekt për hoxën, Allah e ruajt, elhamdula, kam dy vajza por me burin, por jam Allah runa, se di burive gjun me fjalë, une s'po munda me duru, se po më dhem zemra, kur më shetë që në nervozon, thëtë, sen, nuk thash pa kur gjanë që nërvozot, a pedin këthejet me i herë dhe a kishë me i najdhanë, na i këshilë, se valojnë e din se femra o shumë e likë, nuk po mu i duroj për shatë më halën zëtë. Në kanë nga njëherë, disa humore që mund t'jenë në dërmjet njerëzve, por në këtë asë në dërmjet bashkëndve, nuk janë të akseptuara një. Dhe rrjedhimisht burri ndoshta mendon se nuk po bën ndonjë dëm ose nuk po bën diçka që i shkakton gruas dëmtim, rëndim, ofendimet të ngjashme, mirë po ato fatkesisht ndodhin dhe gruaja përjeton si të tillë. Andaj duhet me domos burrat që të hekin dorë nga mënyra e tillë e komunikimit. Gruaja duhet t'i tregoj burrit se je burri i mirë, ke këto të mira, këto sifate, këto atribute, këto sjellje mirë, po kjo është ka më rëndon. Në anën tjetër, nëse ti motër nderuar e shef vetën se po rëndohësh me fjalë të këtilla, dhe nëse i peshon që ato fjalë nuk janë shumë të rënda, por ty po të rëndojnë, atëherë dije se i ke dhënë hapësi shejtanit, që ai edhe më tepër të ti rëndoj, që ti të mos i pranosh, që ti të refuzosh, pastaj që ti edhe të hidrohësh në burrin, nëse ti në esencë e shef që fjalë nuk janë shumë rënduese, ose nuk janë që po ti thot para dikujt që denigron personalitetin tënde e të ngjashme. Po, shkojmë tutje, pyetja tjetër, thot, përshëndetje, jem një vajzë 30 vjeqare, e vazhdimisht falë namaz dhe lutem të kimadi zot, fatmirësisht kam gjithë shka, familjen, shëndetin, shkollën, punën, por akoma se kam gjetur fatin e jetës, pavarësisht ofertave të shumta, gjithmonë del diçka që më largon nga ky vendim. Çka mund të jetë në pyetje dhe çfarë duaje më preferon të bëj? Mund të ketë shumë faktor tash për të mos u ndalë dhe i analizuar gjithë duhet të përmendet se nëse ka çdo herë largim nga të një vendim i kthill, qoftë nga ana e vajzës ose nga ofertuesit ftohen, largohen pa ndonjë arsye, pa ndonjë justifikim, atëherë ju kisha preferuar që të vizitoni ndonjë hoxh që merret me rukje. Arsyeja është se mund të jenë ngasmim nga shejtani që ti ke nevojë për një trajtim i cili do të ishte besoj të hap rrugë që të hiqen pengesat, që ata njerëz që ftohen prej te, të mos ftohen, edhe ti vendimin kur don ta marrësh me plot bindje të mos dezertosh në rrugë në këtë drejtim. Po, dhe fundit për sonte, thot, selam aleikum për ju dhe profesorin e nderuar, kam një pyetje, unë në namazin e sabaut, pas dhikrit bëj dua, Allahu të miruan familjet e mi dhe nipat e mbesat dhe për herë them të mi uzën Allahu në rrugën e drejtë, a është kështu mirë? Në regullë, shumë bukur, shumë mirë. Në qartë, atër hoqë me kaqë për përmpillin, falemderit që ishe pjesë e emisionit, Allah shpër blet. Falemderit për ftesën, falemderit edhe për i gjithë shikuzë dhe gjuzë të ujë, Allah u inshallah ju e bërëqet dhe keni punë dhe sukses në punë të ujë. Amin, gjithashtu juve. Dashur miq, është kjo emisioni sonte, shpresoj të keni kaluar çast të këndshme, të dobishme dhe keni përfituar, qoftë edhe në qoftë sasi të vogël. E deri në takimin e radhës ne ju përshëndesim me përshëndetje më të bukur. Asalamu alaykum. Natë mirë.